Ishte me du. Kështë Stone. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Mirë shumë. Ai mirë. Jam bulia të qyshen. Jam bulia të mirë, s'ka pas shpi. A prodhohen edhe në Kosovë? O, në fakt, unë tash e kom marrë vesh që jam bulia të jam prodhu në Kosovë, gjithmonë, prej viteve 94 e tutje, në vrill të Istogut, ka qenë dhe të fabrikë shtetrore e shtetit, ndërkash prej viteve 90 e kne, po besoj në qatë periudën kërë ju më lindë dhe unë, s'ka pas shpi që s'ka pas jam bulia, ndërkash që jemi këtu i sërish. Edhe ndoshtë në drejtë para se marrë musafirë të me quna, në najtë kështu jam bulia. Biles këtë fotet e fëmini, si kom mi jam bulia ashtë ullën, po për ndryshe jemi këtu i sërish në vrill të Istogut, për me po jam bulit klasike që jam prodhu dikur, mirë po sot ato më nuk prodhuet. Për shkak se vekat që kanë qenë për prodhimin e jambulis, kanë qenë të destinume, jenë kënë ndryshe për këtyne që jenë sot, tash më ata funksionojnë me veka modern dhe elektrik, tash përbohen bulesa moderne. Është familia Dreshaj, ajo që fikse 23 vite më parë, ju ka rukë kësoj fushë edhe vazhdojnë me këtë veprimtari. Po një storje më të detajuar, lidhur me jambulit dhe bulesat moderne, e shumë së bashku. Ato u thurën me kujdes të madhë. Me këto mjetet e punës nisin ditën punëtore të kësaj punëtorie, veprimtaria të cilve cilësohet si artizanale dhe mjaft e veçantë. Ndërsa këta janë vekët modern me rrymë, të cilët i kanë rezistuar edhe kohës, me gjithse të njëjtit dikur ishit të konstruktuar për prodhimin e shtrojeve të lashta. Thurja ka fillu në vitin 1995, ku në ponë këtë vetë me fillimin e kësaj laminje, është merë babajem, ku në atë vetë kemi fillu me prodhimin e jambullive të leshit, ku përdhimi jambullive ka vazhdu prej vitit 1995 e deri në vitin 2003-2004, ku në vitin 2003-2004, pas një kohë kogja gjatë treg jambullis, ka linë nevoja për një produkt të rinë treg, për shkak se me modernizimin e kohës, besoj që modernizohen edhe standet që përdojnë për të shkirë të pjak. Në vitin 2003-2004, na kemi fillu me disa ndryshime, për shkak se makineria ka qenë e konstruktu me vetëm për prodhimin jambullis, me disa ndryshime dhe me disa pajisë të shtetë, cilat e kemi morë për vendeve të huja. I gjithë procesi i gjatë i tyre fillon me encjen, e cila regjistron edhe fazën e partë të prodhimit. Kjo është vekus, procedura ty në shkënë për të prodhuar në bëllesën, që të quhet drugëta të la është thurës të mbolesa dhe e përgojmë këtu e lësojnë apane për ta përdua mbolesa që në vetë si që përshen edhe vetë që të përnën të drugëta Pas daljen nga trendi, jambulit apo si shnirën edhe simbulesat e lashta. Nga dalj, filluan të tjetërsohen për t'jallën vendin thurjeve për mbulesa moderne. E që përfshira atyre në trek, sot është jashtë zakonisht e lartë. Për këtë proces, sot mbulesa është shumë e rëndësishme. Kjo se, për shambull, nëse diçka nuk është e centerat në mirë, si shtojmë na, nuk mundet edhe mbulesa mundet më dalë pak ma kualiteti ma i dobë. Pra do të më konë edhe kjo, do të më përnu me një precizitet mjaftu shumë për me dalë edhe mbëlesa ma kualitet, ma e mirë. Nga viti 2004, duhet e ndruar së paku 2-3 modelet të mbëlesave. Me gjithse dhe më tutje materiali pa mbukët të mbetet preferencë e shdo familjeje kosovare. Mesatarisht, prodhimin ditje shkon prej 100 dhe 120 metra, përshkak se na përflasim e metra se
në atë mënyrën që klientët dikush dëshiron ma gjatë, dikush ma shkurt, varet prej nevoje se qysh i duhet për shpit. Mirë po, varet e pak disponimi, varet defektet, po zakonisht me jetë puna mirë, me kon disponimi mirë, arrim edhe 150 metra në ditje. Por, jo gjithçka që përpunohet hyn në procesin e thurjes së mbulesës. Materiali që përdoret, shfryzohet edhe për pazma. Përveç dyre mbulesave, na që shijet i marojmë edhe, na i thojmë pazma. Këto pazma të leshit zakonisht i përdorin gjyshëri tonë, se kam betë alo një fakulture që për shkak që marojmë pëllovera, gjampera, pëllishit. E në këtë magazin vendosen edhe produktet finale të cilat janë të gatshme për shitje. Kjo është jambolia, me cilin edhe kemi fillu punën. Procesi jambolis ka qenë pak me i shtirë në prodhim, për shkak se për prodhimin e këto jambolie në është dosh që pas përfundimit saj edhe pas kryrës se prodhimi saj nga veku, është dosh që kjo jambolie dhe të pastruhet. Të ishim pra jambulijat, batanijat, mbulesat, po, dhe shkajnë. Procesin, e po, procesin e mbulesave moderne, një proces i të nësë si prodhon, ndërka që jambulijat që shri përmendi, kam pas një proces tjetër të prodhimit, sepse pasi që jënë prodhu në bek, ato është do ashtë me ilo në balanic, edhe normal, formën e jambulis matë mirë, matë lesht, e kanë marë pasi që jënë lo. Mm-hmm. E këtu interesant që më tregove ma erët që nuk është i vetëmi një stok që i bëna, po? Po, keni stok, po? Po, në Vrill. Vrilla njët, pasi që ka qenë edhe fabrika e shtetit atëherë. Në ka dhe dikush tjetër, ka dhe familje tjetër? Jo, në dhe dy familje tjera, për pos kësoj. Që punojnë jambulia dhe mbulesa? Po. Jambulia ta shumë veç ka dalë prej prodhimit, sepse edhe nuk përshitet, nuk ka edhe njerës që po e blenë, ndërka që për këto mbulesat e tjera më moderne të mundshme të fundit, ta shumë po prodhone dhe prej familjeve tjera atje. Sepse ka qenë fabrika shtetit, ma ndaj kur është privatizu, këto bizneset më të vugla i kanë blenë mjetet edhe kanë vazhdu prodhimin. Një shumë, kjo ishte pra Vrella e Istogut me jambulia dhe mbulesat të ndryshme, e ta shumë vazhdojmë me sporting, këtu e kemi Jonin. Now, time for me is nothing 'cause I'm